Shoqata Humanitare Phoenix ka ndërtuar rreth 165 shtëpi për familjet në nevoj dhe ato të pastre, ndërsa për vete ka mbetur në kontejner. Përfaqësuesi i kësaj shoqate tha se përkundër shumë kërkesave, komuna lere që nuk u ka bërë zgjidhje për ndonjë zyre, por asgjë i është përgjigjur. Unë e përmena që kërkesën e kum pas shumë me 27-11, po dhe më vanë e kum shumë me 12-10. Edhe me 12-10, vitit kalume e kum që kërkesën prap, e kum përsërit, se nuk është këtu, dhe nuk kemi pas ku farë përgjigje. Dua të falëndroj vendin aty ku këna ne e t'na, pa pagis, pronorin Fari Bega, i cili e ka lëshu në katin e tretë aty, që thash më arët e kemi pas pa pages, as uj, as rrim, as kur gja. Po edhe të komunitit, edhe ata ne kanë qu pa pages, përsa as qku sa këme për 6 vite e rallaz. Agimi thot se deri në vitin e kaluar, shoqata Phoenix e kishte pasur një zyre dhe qytetarët në nevoj apo edhe donatorët e kishin më të lehtë ta gjenin qerdhen e tyre për të paraqitur ndonjë kërkesë apo për të dhuruar mjete. Me të vërtetë unë thash për pej 11 për vitit kalum, unë u detyrova dhe kam marrë të gjitha dokumentacion dhe i kam qumë shpe. Se nuk kish mi kumë dhe i kam kryu të gjitha punë që e vërën. Po, për qytetarët nuk kanë mujtë me kryu. Se kish mi donatur, njerë që dëshin vëlletit mirë, me ndimu shëqatës, gjithmonë ishim në telefonata. Se ku jeni me zyre, nuk për i dim dhe na me atëm atër. Dhe me ndumë për fund se pasi Kuvendi Komunale ka dhonë këtë parcel në shfrytëzim për shoqatën Phoenix për material, na morëm vendimin që të blim një kontinjer dhe të vendosemi këto që mos të rrim, të paktën qytetarët blim dikon ta kenë vendin. Pak është larg për qytetarët, por edhe për neve si Phoenix, është pak larg edhe nuk e dinë ende, po shpresoj që me juve, me mediat dhe qytetarët do të kuptojnë se jemi këtu dhe do të na paraqitin këtu. Mungesa e zyres, si pas Agim Krosës, e ka ngadalsuar pak punën e Phoenix-it, e cila është kujdesur për familjet në nevoj, jo vetëm në komunën e Ferizajt, por në gjithë territorin e Kosovës. E derisa Phoenix-i ka menduar të bëjë zgjidhje për shumë familje e të zbus në këtë mënyrë gjendjen sociale në vendin ton, është koha që edhe dikush tjetër të mendoj që shoqatës Phoenix t'ia bëjë një zgjidhje për zyre, e jo t'i pengoj ata në punën vullnetare.